Maratona e këngës populore ka filluar edhe këtë ver rrugëtimin në për Shqipëri. Për të 10-in vit radhazi, ky event vijoi të argëtoi qytetarët në sheshet kryesore të qyteteve në Shqipëri duke u bërë një nga aktivitetet më të shumë pritura. Por këtë vit maratona e këngës ka marrë edhe ngjyrë magenta, sepse Telekom Albania i është bashkuar për të shtuar argëtim në këtë ngjarje. Mbrëm radhën e kishin qytetarët e Durrësit për të shijuar ritmet e muzikës popullore edhe për të fituar dhurata. Para fillimit të koncertit, lojra dhe argëtimet ndryshme u organizuan kryesisht për fëmijët me animator, tullumbacë dhe kërcime. Gjithashtu, gjatë koncertit, Cilido prej pjesëmarrësve që shkrepi një foto të bukur nga eventi dhe e postoi në profilin e tij ose të saj me hashtagun Maratona Telekom Durrës, pati mundësin të bëhej fitues i një smartphone, nëse fotoja merrte më shumë pëlqime. Në këtë mënyrë, duke qenë prezent edhe në një aktivitet si Maratona e Këngës Popullore, Telekom Albania ofron përvoja të paharruara dhe jep mundësin që të jeni gjithmonë të lidhur me njerëzit tuaj të dashur.